Njerimi vazhdon dhe ditët e sotme në familjet gjirokastrite. Një ndërto është familja Haska në lagjen Manalat. Kjo familje me 5 fëmijë jeton në kushte mjaft të vështira. Këtë situatë ka bërë më evidente mungesa e kryefamiliarit, i cili ndodhet aktualisht në paraburgim. Kryefamiliarja Vera Haska e përlotur rrëfen për mikrofonin e RTS Gjirokastra problemet që ajo has vazhdimisht dhe vështirësitë që kalon e përjeton si pasojë e kushteve të rënda ekonomike. Kjo familje ka si të vetme në burim jetese, ndihmën ekonomike që përfiton çdo muaj. Problem se os kam një banesë time. Kam 5 fëmijë, jemi pa punë, të di burra grua. Aktualisht burri ndodhen para burgim në Bënç. Ashtu ishte pak i mërzitur me fukarallokun, me jetën e tij. Tani na unë jam vetëm me të 5 fëmijët. Edhe shpinë kemi në qira, kemi fituar bonusin e qiras. E ka bashkia shpinë tani që na i paguan. Ajo është një gjë e mirë. Dhe ata sa kanë pat mundësi na kanë ndihmuar. Edhe kishat që jam unë. Po aktualisht për vitë të ri fëmijëve s'u kanë bërë asgjë. Kur krye familjari është me para burgim dhe unë kam shumë të vështirë. Plus që mamë ka vdekur brenda dy ditë, më ka vdekur një dajko edhe një teze që më ndihmon të jashtëzakonisht shumë. Në këto rrethana fëmijët e mi akoma nuk kanë bërë një gjë për festë. Unë kam dy teze në Amerikë. E madhja më ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë. Se dhe ajo ka di fëmijë. Tanina i që vdi që ajo, u prej ajo shpresë. Po dhe qiranë para se të më paguan të bashkia, më ndimonin njerëzit edhe paguaja, njerëzit e mi. Aktualisht më ndimon më asin njeri. Vetëm me atë ndimën ekonomike kam kaluar edhe me ca borxhe që i kam marrë vetë. Është fatkeqësi që në këto ditë festash të shikosh frigoriferin të boshatisur dhe që këta fëmijë të mos kenë mundësinë të shijojnë këto momente si bashkëmoshatarët e tyre. Kryefamiliarja Haska apelon ndaj donatorëve dhe instancave të ndryshme për ndihmë që fëmijët e saj të kenë mundësi për të kaluar një fundvit sa më argëtues dhe të kënaqshëm. Kush kam mundësi, jo për mua. Për fëmijë të gëzojnë dhe ata si gjithë të tjerët, pavarësisht se gjërave që janë aktualisht në familjen time, do t'ju lutesha shumë të na ndihmoni, nëse kanë mundësi. Për mua do më bëni një nder të madh. Të paktën dhe fëmijët të gëzojnë diçka.